Rikualifikimi i veprës penale ka qenë ashtu të njëjtë kurse në shqyrtimin e kaluar, pra gjykata dhe herën e kaluar ka shpallë fajtor për dhënien e ndihmës në vrasje. Këtë rikualifikim realisht nuk e kemi kërkuar, mirë po edhe në arsyetimin e saj ka qenë po i njëjti sikurse në herën e kaluar, për cilën edhe gjykata apelit ka dhënë vërtetje, duke thënë se mbi cilat baza e ka vërtetuar që ka dhënë ndihmë. Me atë që u komunikua, po shpresoj që gjykata të paktën ta jap një arsyetim se mbi cilat prova e ka bazuar këtë rikualifikim, patjetër që do të paraqisim ankesën apo atë në lënë ligjore. Vendimi pjesërisht i kënaqur. Përsëritje vendimit të kaluar, do të isha tërësisht i kënaqur nëse edhe i akuzuari i dytë do ta marrte vendimin meritor. Kurgimin e përjetshëm për ato që i na thirr prej fillimit. Janë provat ata që i involvojnë të dytë në burgim të përjetshëm. Është fol shumë këtu, kena provat mjaftueshme edhe provat e shkruara. Mi po provat kryesore të cilat janë administru janë të datës 1-2 qërshor të vitit të kaluar, kur 2 dit nga 7 orë janë administru videogjirimet brenda 72 orëve që ka dalë aty në banes. Edhe atë mizorien që e sharoj trupi gjykus, edhe që e parashe edhe kodi penal i Kosovës, është konstatu mbi bazën aty me videogjirime. Jo mbi bazën e fjolve, thaj, thakë, apo, po konkretisht provat videogjirimet konkrete janë që të dy të involvojnë në vrasjen njërën ma mizore të mund shmetash të më të ndjeres Marikona Osman. Apeli ka rekomandu të plëcohen disa provat cilat janë riplëcu. Apeli e ka drejt ligjore. E kam thënë edhe për eri përsëris prapë. Është pak saj që ditë që më herën e porë që këty që është janë eri gjykim, ku nuk janë situar provat kryesore. Qof në akë gjykim, qof në ankesën e prokurorit, qof në ankesën time që e kam bo, gjithaj na thirë në videogjirime, në momentet, në minutat kër janë konë, ato videogjirime nuk i ka citu e gjykata apelit që parim e shtë i bjetë që edhe si ka shiku fore. Dhe të tëtë gjithë këtë bindje në plotë tonën, edhe të prokurorë që e kanë gjitha këtë akuzën, janë provat konkrete posa që është videogjirime. Videogjirime që shien që e ndjera ka pos një vdekjet nga dalshme, vdekje me dhimbjet e mdha që ka sharu edhe eksperti i autopsis, edhe ka qenë vrasja e saj mënyrë shumë të ngadalshme edhe mënyrë mizore. Do të ankohen për dënimin ndajor për sediot? Sigurisht, po unë paraprakisht bisedova edhe me prokurorin, në rast që nuk është në bashkëkryerje edhe i dytë, edhe ai do të parashtrohet ankesë, edhe sigurisht unë jam i kufizuar pak në ankesë, për shkak se unë vetëm ndaj vendimit për sankcion penal kam të drejtë të bëj ankesë, po sigurisht që edhe sankcioni penal në këtë vrasje për mua është i ulët si përfaqësues i familjes, edhe sigurisht edhe unë do të ankimoj. Sigurisht edhe